Prokuroria e Tiranës kërkoi nga ato gatë zeza dënimin me burgim të përjetshëm për grabicin e bankave të pandehurin Viktor Gushin. Në seancën e 22 gjyqësore, prokuroria Lindita Ziguri lexoi konkluzionet përfundimtare duke kërkuar nga gjykata e shkallës së parë që të shpall fajtor të pandehurin për 2 vrasje, 3 plagosje dhe 16 grabitje me armë. I pandehuri nga brenda kafazit të hekur të sallës së gjyqit e priti me qetësi fjalën e fundit të organit të akuzës, duke mos reaguar për masën e dënimit kapital të kërkuar nga prokuroria. Sipas akuzës, Gushi jetonte i vetëm dhe të gjitha paratë e grabitura në banka, apo pikat e vend pagesave të faturave të ujit e dritave, i harxhonte në kazino ose pikat e basteve sportive. Të 16 grabitjet sipas prokurorisë, i pandehuri ka kryer me 2 pistoleta të ndryshme, me të cilat dhe ka vrar arkëtaren Leonora Kaloçi dhe argjentarin Rapo Sinanaj. I pandehuri në seancën e kaluar lexoi një deklaratë para togave të zeza, ku i kërkonte ndjesë publike familjarëve të të vrarëve, duke shprehur pendesë të thellë për krimet të kryera. Avokatja i kërkoi gjykatës kohë për të përgatitur mbrojtjen. Togat e zeza caktuan muajin shtator, si kohën kur mbrojtja do të thotë fjalën e saj dhe më pas të jepet vendimi.